Trafiku pe zi, trafiku. T'ju transmetoj që qeveria italiane do të bëjë gjitha përpjekjet për nxjerrjen e kufomave dhe për të dhënë. T'ju them që italianët janë gati të ndihmojnë Vlorën me të gjithë. Institucioneve rreth bashkimit dhe fajësie e Komitetit Shpëtimit, në te, inisiativën e të përndjekur, shoqatë të përndjekur, kështë të rinë në dhe më vonë, ose